Merkel i jep lajm të mirë liderëve të Ballkanit Perëndimor, premton se Gjermania do të vazhdojë të mbështesë vendet. Edi Rama kritikon disa vende të BE-s, por lavdron Gjermaninë. Katër ekspertë gjerman do të përfshihen në hetimet për zjarrin në spitalin e Tetovës. Në anën tjetër, kreu i FMRO të PMNE-s Mickovski kërkon që Zaev t'i përgjigjet 10 pyetjeve për tragjedinë e Tetovës. Rreth 500 nxënës të infektuar nga koronavirusi, me 6 i kërkon nga Ministria e Arsimit testim falas të detyruar. Për 9 ditë janë regjistruar 512.000 qytetarë, drejtori i entit të statistikave deklaroi se askush nuk mund të regjistrohet pa pasur një dokument të vlefshëm. Të ndruar shikues, përshëndetje. Në Tiranë sot janë mbledhur liderët e qeverive të rajonit ku janë takuar me kancelaren gjermane Angela Merkel, e cila po realizon një vizitë lamtumirës në rajon. Kancelaria në IKE ka deklaruar se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë realizuar reformat që do të bënte të meritonin antarësimin në Bashkimin Evropian. Ajo ka premtuar se Gjermania do të vazhdojë që të mbështesë dy vendet në rrugën euroatlantike. Ndërkohë, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka lavdruar kancelaren Merkel, për cilën ka thënë se nuk e ka lidhur politikën e brendshme me politikën e jashtme, duke thënë se këtë fatkeqësisht nuk e kanë bërë disa vende tjera europiane. Kancelaria Gjermane Angela Merkel është duke realizuar një vizit në Tiran, ku ka zhvilluar takime me Kryeministrin e Shqipëris Edi Rama si dhe me drejtues të qeverive të vendeve të rajonit. Kancelaria Gjermane në Tiran është pritur në ceremoni të lartë shtetërore, por gazetarët kanë kapur edhe disa gafa. Fillimisht, njëri prej truprojeve ka tentuar disa herë që të hap derën e cila kishte vështirësi. Më pas, Rama i drejtoi dorën për të atakuar, ndërsa Merkel i nxori grushtin, një takim ky që është bërë trend në këtë kohë pandemie. Ndërsa gabimi më i madh vlerësohet fakti se Merkel dhe Rama e dëgjuan himnin duke qëndruar ulur. Ndërkohë, kancelaria ka marrë pjesë në pritjen e kryeministrave të rajonit, të cilët i ka falenderuar që kanë ardhur, ndërsa i ka shpjeguar se do të donte të vizitonte të gjitha vendet, por ishte e pamundur. Do të duhej 3-4 ditë, por situata nuk lejonte. Edi, faleminderit, është shumë bukur këtu. Është investim gjerman, tha Merkel. Ndërkohë, Merkel dhe Rama kanë bajtur një konferencë për gazetar. Kancelaria Gjermane ka përshëndetur edhe projektin Ballkani i Hapur, duke i ftuar edhe vende tjera që të bashkohen. Kjo do të ndihmojë edhe procesin e Berlinit, një proces që e ka rikonfirmuar se nuk është zëvendësim i rrugës së antarësimit në Bashkimin Evropian. Ajo ka mohuar zërat se procesi i Berlinit ka dështuar. E përgëzoi Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, të cilat i kanë realizuar kushtet për antarësimin në BE. Më vjen keq që nisja e negociatave nuk është arritur gjatë presidencës gjermane të BE-s. Fatkeqësisht për Shkupin nuk arrit kjo për shkak të vetës bullgare, por ne kemi premtuar se do të jemi afër këtij procesi. Merkel deklaroi se tashmë e sheh se kryetarët e qeverive të rajonit tash takohen më shumë me njëri tjetrin. Kemi folur për projekte të mëdha infrastrukturore, ndërsa ka përmendur nisjen e punimeve të autostradës së paqes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Vizita e kancelares Angela Merkel në Serbi dhe Shqipëri është komentuar për mungesën e një vizite edhe në Kosovë. Megjithatë, një përfaqësues për mediat i qeverisë gjermane tha se ishte vështirë që kancelaria të vizitonte të gjithë kryeqytetet e Ballkanit Perëndimor. Një ditë më parë, Merkel ishte në Beograd, ku u takua me presidentin serb Aleksandar Vučić. Kjo është vizita e saj e fundit në Ballkan, ndërkohë që pas disa ditësh dorëzon detyrën si kancelare. Kryeministri Edi Rama deklaroi se Ballkani i Hapur është një mekanizëm për të përshpejtuar procesin e Berlinit. Ai garantoi se nisma nuk është alternativë re, por është krijuar për të përshpejtuar procesin e Berlinit që është iniciuar nga kancelaria Merkel. Gjatë konferences së përbashkët me kancelaren Merkel, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka lavdruar mysafirën, për cilën ka thënë se nuk e ka lidhur politikën e brendshme me politikën e jashtme, duke shtuar se këtë fatkeqësisht nuk e kanë bërë disa vende tjera europiane. Rama tha se është i lumtur që ka qenë në postin e kryeministrit në të njëjtën kohë kur në Gjermani drejtonte Merkel. Në fund fjalës hyrëse, ai e ftoi Merkelin të rikthehet në Shqipëri për shijuar detin, diellin dhe humorin, e në këtë pikë nuk la pa thumbuar Bashkimin Evropian. Rama tha se në këtë fushë Shqipëria është shumë përpara Bashkimit Evropian. Dikur kur
Vendet e Ballkanit ishin në konflikte të mëdha ose sapo dilin nga konflikte, thuhej që procesi i integrimit evropian do të zbuste dhe redevizionte nacionalizmin në Ballkan. Dhe kjo është e vërtet. Por ne sot jemi peng të nacionalizmave në Bashkimin Evropian. Kancelaria nuk e ka lidhur procesin e integrimit të vendeve të rajonit me politikën e brendshme. Ndërkohë që nuk mund të them një gjë për vendet tjera. Rama tha se Ballkani i Hapur është një mekanizëm për të përshpejtuar procesin e Berlinit, ajo shpreh se është e pabesueshme që Kosova nuk e shfryzon nismën për lëvizjen e lirë të njerëzve, por beson në teori konspiracioni. Por Rama nuk kurseu lëvdatat për kancelaren gjermane, ndërkohë që siguroi se Ballkani i Hapur nuk është alternativë re, por është krijuar për të përshpejtuar procesin e Berlinit që është iniciuar nga Angela Merkel. Ndrojmë temën informacioneve, 4 ekspertë gjerman këtë javë duhet të arrinë në Tetov për të ndihmuar rreth hetimit rastit tragjik ku nga zjarri humbën jetën 14 persona, ndërsa spitali modular u doq për 3 minuta. Ndërka që kreu VMRO DPMNE-s Kristian Mickoski parashtroi 10 pyetje për cilat opinioni nuk ka marrë përgjigje nga kryeministri Zoran Zaev dhe nga ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe. Dy kriminalistë forenzikës për hetimin e zjarreve dhe dy kriminalistë për matin laserike të hapsirave dhe për fotografim do të jenë pjesë e ekipit gjerman që do të kyçet në hetimet e tragjedisë që ndodhi mbrëmjen e 8 shtatorit në spitalin modular të Tetovës. Ekipi katër anëtarësh pritet të arrijë këtë javë në Tetov. Zëdhënësi i qeverisë Dushko Arsovski tha se në Ministrinë e Punëve të Brendshme përgatitet mbështetje në formën e mjeteve, drafteve, planeve dhe informacioneve të tjera relevante që mund të ndihmojnë në vërtetim. Ekspertët gjerman do të punojnë bashkarisht me kriminalistët në MPB si mbështetje ndaj prokurorisë themelore gjatë hetimit të vërtetimit të arsyeve për zjarrin në spitalin modular në Tetov. Ndërkaq kreu i VMRO DPMNE-s Kristian Mickoski në Facebook parashtroi 10 pyetje për cilat opinioni nuk ka marrë përgjigje nga kryeministri Zoran Zaev dhe nga ministri Venko Filipçe. Si janë ndërtuar spitalet modulare, çfarë materiale dhe në cilën mënyrë? A ka kërkuar Ministria e Shëndetësisë nga ndërtuesi standardet minimale për ndërtimin e këtyre objekteve? Sa është paguar për ndërtimin e tyre dhe a përkon me prodhimin e marrë? Pse nuk ka pasur pajisje kundër zjarrit dhe sistem për mbrojtje kundër zjarrit? Pse nuk ka pasur personel mjekësor të mjaftueshëm dhe si është ajo mbrojtje shëndetësore ku mjek janë familjarët e dhësëmurëve? Pse është paguar rishfet për kujdes ndaj pacientëve? Cili nga qeveria kërcënon familjarët e viktimave nga aksidenti dhe u atërheq vëmendjen për dëshmi? Nëse departamenti për tim të organizuar në prokurori nuk u dheq në procedur, atëherë, kush duhet të bëj këtë në prokurori? A e dëgjoj Prokuroria Themelore Publike deklaratën e kryeministrit Zaev, i cili pranoi se është i përfshirë thellë në hetimin që duhet të jetë objektiv? Çfarë duhet të ndodhë që Zoran Zaevi dhe Filipçe të japin dorëheqje? Mickoski thekson se karriget e Zaevit dhe Filipçes nuk janë më të rëndësishme se e vërteta. Në tragjedinë që ndodhi në spitalin modular të Tetovës, humbën jetën 14 persona dhe 12 të tjerë mbetën të lënduar. Spitali i Tetovës sot informoi se 7 nga 12 pacientët që u shpëtuan nga zjarri janë shëruar dhe kanë dalë nga spitali, ndërsa 5 të tjerë po vazhdojnë trajtimin në spital, ndërsa gjendja e tyre shëndetësore është stabile. Sipas koalicionit Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, komuna e Tetovës shpejtoi t'i lajë duart nga përgjegjësia e zjarrit që shpërtheu në klinikën modulare. Ata thonë se sipas një dokumentacioni që posedojnë nga Banka Botërore, shihet qartë se cilat institucione janë përgjegjëse për mbrojtjen nga zjarri në klinikën modulare të Tetovës. Siç thanë, institucione përgjegjëse janë Spitali i Tetovës dhe Komuna e Tetovës, ndërsa sipas pjesës së tretë të dokumentacionit përgjegjës për plan monitorimin janë inspektorët komunal, drejtori i spitalit dhe persona përgjegjës të punësuar në spital. Ata gjithashtu gjatë një konference për media parashtruan disa pyetje për institucionet kompetente. Po ashtu pyesin publikisht komunën, spitalin dhe të gjithë institucionet tjera relevante. Përse në spitalin modular nuk ka pasur alarme zjarri? Përse në spitalin modular nuk ka pasur asnjë pajisje për mbrojtje nga zjarri?
E dim se kontraktues kryesor ka qenë firma Brako, e partnerit tuaj të kahmoçëm Koço Anjushev. A ka patur nën kontraktues dhe cilët janë këta? Veçanërisht parashtrojmë pyetjen. Kush ka bërë instalimin elektrik? A është bërë mbikëqyrje dhe pranim teknik i objektit? Dhe kush e ka bërë mbikëqyrjen e saj? Bëmënohet dhe bëmënohet në ditën e parë të rikëthimit në guvend ka kërkuar të rheqen e Ministrit Shëndetësisë Venko Filip që parti opositare kërkon që kjo çështje të vendoset si pika e pare rendit ditës. I bëhet thirrje kryeparlamentarit Talat Xhaferi që ta pranoj propozim vendimin për shkarkimin e Filipçës dhe të tregoj se ka një ndërgjegje më të madhe se kryeministri Zoran Zaev. Në seancën e parë plenare pas kthimit të deputetëve nga pushimi, partia opozitare Maqedonase VMRO-DPMN, nëpërmjet deputetit Antonio Miloshovski nga foltoria e kuvendit kërkoi tërheqjen e ministrit të shëndetësisë Venko Filipçe dhe kërkuan që të vendoset si pikë e parë rendit të ditës. Miloshovski i bëri thirrje kryeparlamentarit Talat Xhaferi ta pranoj propozim vendimin për shkarkimin e Filipçes dhe të tregoj se ka një ndërgjegje më të madhe se kryeministri Zoran Zaev. Miloshovski shtoi se për Zaev Filipçe është i rëndësishëm për tendera të mëdhej, por në këtë rast siç tha ai, duhet pasur parasysh se bëhet fjalë për katastrofë njerëzore dhe rrezik në sistemin shëndetësor. Ngushëllime për ata që ndodhi në spitalin e Tetovës dhe për këtë ngjarje, grupi kuvendari VMRO-DPMNE-s dhe koalicioni propozon vendim për shkarkim. Konsiderojmë se është gjëja më e vogël që mund të bëhet në kuvend. Filipçe mban përgjegjësi objektive për këtë katastrofë, ndërsa për përgjegjësinë subjektive do të vendosë prokurori. Ndërsa kryeparlamentari Xhaferi konstatoi se me shkrime ka kthyer propozimin dhe se nuk do ta vendos në rendite, siç tha Xhaferi nuk do të bëj precedent, nuk e kundërshtoi motivimin, por e kundërshtoi procedurën, duke shtuar se shkarkimi i ministrit të shëndetësisë është në kompetencat e qeverisë. Afër 500 zënës janë infektuar me COVID-19 që nga fillimi vitit të ri shkollor në vend, nga gjithsej 240.000 zënës cilët janë duke ndjekur mësimin. Në prani fizike, rasta aktive me COVID-19 që nga fillimi vitit shkollor janë 0.2%. Ministri i Arsimit njofton se procesi arsimor me prezencë fizike po zhvillohet në pajtim me protokollat shëndetësore. Ministri i Arsimit dhe Shkencës Milla Carovska deklarui se gjatë ditës së djeshme janë diagnostifikuar 50 zënës me koronavirus. Sipas numrit 1 të arsimit, procesi arsimor me prezencë fizike po zhvillohet në pajtim me protokollet shëndetësore dhe se plani për mësim me prezencë fizike u është dorëzuar shkollave që në muajin qershor dhe sipas të njëjtit po realizohet procesi mësimor. Nga gjithsej 240.000 nxënës të cilët janë duke ndjekur mësim me prani fizike, rastet aktive me COVID-19 që nga fillimi i vitit shkollor janë 0.2% ose 480 nxënës. Gjatë ditës së djeshme janë diagnostifikuar rreth 50 nxënës pozitiv me COVID-19 ose 0.02%. Ndërkaq sa i përket mësimit online, ajo edhe një herë bëri të ditur se një gjë e tillë do të mundësohet vetëm nxënësve që janë të infektuar dhe atyre që janë në izolim. Ne vazhdojmë edhe më tej të zbatojmë rekomandimet e Komisionit për Sëmundje Infektive. Të gjitha shkollat e kanë për obligim të sigurojnë mësim online për të gjithë nxënësit e infektuar apo atyre që janë në izolim. Sipas të dhënave të fundit, nga fillimi i vitit shkollor deri më tani, rastet aktive të nxënësve ishin 0.2%. Disa prej tyre tashmë janë negativ dhe janë kthyer në shkollë, dhe disa janë ende në izolim. Sa i përket të dhënave të detajuara, ato janë në pronësi të shërbimeve shëndetësore kompetente që nxjerrin vendim për izolim. Më ashtu thotë se rëndësishme është që deri më tani nuk ka transmetim të infeksionit në shkolla. Kur shfaqet një nxënës ose mësues me simptoma të infeksionit, shkollat veprojnë në përputhje me protokollet. Ministria e Arsimit dhe Shkencës bën thirrje për respektim të vazhdueshëm të protokollave shëndetësore dhe sjellje të përgjithshme nga të gjitha aktorët në procesin arsimor, sepse vetëm në atë mënyrë do të mbajnë mësimdhënien me pranim fizike në klasë, gjë që është në interesin më të mirë të nxënësve. Ndërkaq, Megjashi kërkon që Ministria e Arsimit të vendosë teste falas të detyrueshme për të gjithë nxënësit dhe mësimdhënësit. Megjashi vlerëson se jo transparenca e Ministrisë së Arsimit dhe mungesa e informacioneve se përket numrit të rasteve aktive në shkolla rrit dyshimet dhe shqetësimet të prindërit. Ambasada e parë e fëmijëve Megjashi kërkon nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës të vendosët testimi detyruar falas për të gjithë nxënësit dhe personelit në shkolla në mënyrë që të parandaloj për hapjen e pakontrolluar të koronavirusit në shkolla. Viti i ri shkollor me pranim fizike paraqet rrezik ndaj shëndetit të fëmijëve dhe të punësuarve në shkolla për shkak të mënyrës jo të duar të organizimit të mësimit.
Me gjashi vlerëson se jo transparenca e Ministrisë së Arsimit dhe mungesa informacioneve sa i përket numrit të rasteve aktive në shkolla rrit dyshimet dhe shqetësimet e prindërit. Me gjashi pret nga Ministria e Arsimit që bashkarish me drejtorët të gjejnë mënyrë se si ta përdorin motin e mirë, kreativitetin dhe mundësitë e oborëve shkollore në mënyrë që të përshtatin një pjesë të mësimit jashtë, në hapësira të hapura që të mundësoj fëmijëve lirshëm të marrin frymë. Sipas tyre, shkurtimi mësimit është një masë efikase që mund të zbatohet në mënyrë që të hiqen problemet shëndetësore që vijnë nga mbajtja e maskave. Inkurajojmë prindërit të përfshihen në mënyrë aktive, edhe përmes këshillave të prindërve dhe të propozojnë e kërkojnë masa që do të shërbejnë për përmirësim të protokolleve jo praktike. Përkatësisht do të sjellin ndryshime të drejtë për drejta në interes të fëmijëve. Me gjashtë u bën thirrje prindërve që të bëjnë më shumë trysni, të kenë mobilizim dhe të jenë më shumë aktiv për shkak se nga kjo mvaret cilësia e mësimit dhe do të kontribuojë që fëmijët të mund të ndjekin mësimin. Me gjashtë pret që sa më shpejt të nisë debate për ndryshimet e ligjit për arsim. Drejtori antishtetëror të statistikave Apostol Simovski tha se nuk mund të ketë regjistrim të ndonjë qytetari pa patur dokument personale. Sqaroi se procesi po ecën mjaft mirë, ndërsa problemet teknike që i kanë pas ditëve të para të regjistrimit janë të kaluar. Deri tani janë regjistruar gjysmë milion qytetarë. Për 9 ditë janë regjistruar 512.457 qytetar, 158.590 familje dhe 212.464 apartamente. Regjistrimi po zhvillohet me intensitetin e dëshiruar, pa pengesa dhe probleme. Kështu tha drejtori i Entit Shtetëror të Statistikave Apostol Simovski. Ai theksoi se është jashtëzakonisht i kënaqur me ritmin me të cilin po realizohet regjistrimi, si dhe me punën e regjistruesve, duke theksuar se me këtë ritëm regjistrimi do të kryhet me sukses brenda afatit të përcaktuar. Sfida të vogla teknike që kanë ekzistuar në fillimin e realizimit të këtij operacioni statistikor janë të kaluar. Tashmë ka disa ditë që regjistrimi po realizohet pa probleme dhe me intensitet të mirë. I pyetur nëse mund të regjistrohen persona që nuk janë në shtëpi, Simovski tha se regjistrimi pa dokument nuk mund të ketë. Nuk presim që çdo antar i familjes të jetë në shtëpi, por regjistrim pa dokument nuk mund të ketë. Kyçe që një person të regjistrohet është numri am, kështu që pa dokument jo. Aty ku mungon ndonjë antar i familjes, atëherë merremi vesh që tjetër ditë të regjistrohet ai. Nuk do të thotë se antarët tjerë të familjes nuk mund të regjistrohen. Kështu kemi vepruar deri tani. Kështu do të jetë. Simovski theksoi se numri i refuzimeve është jashtëzakonisht i vogël dhe i parëndësishëm, pavarësisht fushatës negative që ka pasur dhe ka ende gjatë gjithë kohës, që synohet të pengojë realizimin e regjistrimit. Ai theksoi se aty ku ka refuzim në fillim, shkohet përsëri dhe bisedohet me ata persona. Shkon instruktori ynë shtetëror, shkon komisioni i regjistrimit dhe deri më tani praktika tregon se personat e kuptojnë rëndësinë e procesit dhe në fund të regjistrohen. Nuk zbatojmë sankcione akoma dhe shpresojmë se kjo nuk do të ndodhë deri në fund të regjistrimit. Gjegjësisht, do të arrim që t'i bindim këta persona se ajo propagandë kundër realizimit të regjistrimit në thelb është sistem i dezinformatave. Regjistrimi i popullsisë nisi më 5 shtator dhe pritet të përfundojë me 30 shtator, ndërsa regjistrimi i diasporës nisi më 1 mars dhe do të përfundojë me 30 shtator. Vazhdojmë me lajmet. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbia Miroslav Lajça ka takuar së vendes kryeministrin e Malit Dritan Abazovic, me cilin ka biseduar për zhvillimet atje. Lajçak përmes të Twitterit ka thënë se orientimi i qartë i Malit drejt BE-s është jetik. Mirënjohës për diskutimin shumë të qartë dhe të hapur me së vendes kryeministrin Dritan Abazovic rreth zhvillimeve të fundit në Mali të Zi. Theksova që është jetike mbajtja e një orientimi të qartë strategjik drejt Bashkimit Evropian, ka shkruar Lajçak. Presidenti Rus Vladimir Putin dhe ai sirian Bashar al-Assad janë takuar të martën në Moskë për të diskutuar rreth bashkëpunimit midis ushtrive të tyre dhe për vazhdimin e operacioneve të përbashkëta për marrjen e kontrollit në zonat rebele të Sirisë. Takimi i dy liderëve ishte i pari që nga janari i vitit kaluar i mbajtur në kryeqytetin sirian. Televizioni shtetëror sirian e ka përshkruar takimin si të gjatë dhe ka raportuar se në të ishin të pranishëm edhe ministri jashtëm sirian dhe ministri i Rus i mbrojtjes.
Temi diskutimeve raportohet të ishte edhe çështja e luftimit të terrorizmit. Putin ka përmendur praninë e trupave amerikane në Sirinë Jugore, të cilët po bashkëpunojnë me luftëtarët kurd në betejën kundër ISIS-it, si dhe çështjen e vendosjes së forcave turke në Sirinë Veriore. Putin ka thënë se prania e tyre është e paligjshme, nga se nuk e ka miratimin OKB-s apo qeverisë Asadit. Dhe për në fund kemi edhe dy kuriozitete, numri personave 100 vjeçar në Japoni është rritur për herë të parë në një rekord prej 86.510, treguan sot të dhënat e qeverisë. Numri 100 vjeçarve meshkuj në Japoni u rrit mbi 10.000, duke u shtuar vazhdimisht për 51 vjet, raportoi agjencia e lajmeve Kyodo, duke cituar të dhënat e Ministrisë së Shëndetësisë. Japonia po përballet me një popullsi të plakur kryesisht për shkak të zgjerimit të infrastrukturës mjekësore dhe sociale në vend. Të dhënat treguan se numri 100 vjeçarve është rritur me 6060 nga një vit më parë. Ministria gjithashtu zbuloi se gratë përbëjnë të paktën 88.4% të totalit përgjithshëm të 86.510 personave mbi 100 vjeç, madje 5.475 më shumë se një vit më parë, ndërsa shifrat e burrat është rritur me 585 për të shkuar në 10.060. Qeveria japoneze kishte filluar një studim të 100 vjeçarëve në vitin 1961, kur gjeti vetëm 153 njerëz mbi 100 vjeç. Provincia perëndimore Shimane ka numrin më të madh të 100 vjeçarëve, e ndjekur nga provincat Kochi dhe Kagoshima. Gërmuesit kanë zbuluar një mozaik 3500 vjeçar më i vjetri në botë në Turqinë Qendrore, raporton agjencia Anadolu. Mozaiku i përbër nga 3147 gur, me madhësi 3x7 metra, u gjetë në ushak të Hëjuk, që ndodhet në rrethin Sorgun të provincës Jozgat, ku vëzhgimet si përfaqësore kanë filluar në vitin 2008 dhe gërmimet në vitin 2012. Gërmimet po kryen bashkërisht nga Drejtoria e Përgjithshme e Trashëgimisë Kulturore dhe Muzeve, Universiteti Bozok dhe Universiteti i Pizës i Italisë, tha Hysein Çiftçi, drejtori provincial i kulturës dhe turizmit. Në studime shkencore është përcaktuar se mozaiku i gjetur është mozaiku i parë në historinë botërore. Kallëpi i mozaikut gjithashtu e mbështet këtë, pasi është mjaft primitiv. Ne po planifikojmë ta fitojmë këtë vend në sektorin e turizmit, tha Çiftçi. Anacleto D'Agostino, ligjërues në Universitetin e Pizës dhe kreu e ekipit të gërmimeve, tha se mozaiku që ata gjetën i përket viteve 1500 para erës sonë. Dhe këtë mundruar shikues ishte tëra për këtë edicion të lajmeve, sigurisht ne do lëm takim me ju në orat 18:55 me lajme qendrore. Qendroni me televizionin e shenjtë.